Valla vlla, unë veç taksist jam. Tash ju jeni psikolog. Po çka s'bën mi thon klientët? Albani, mas një ore që kish folë për problemet e veta, i kisha thonë, me m'ngu mu i bjanë, me m'ngu mu ja bën vetë rrafsh. Sëra anonime, një orë folë pacientit. Qa ki me bo, veç inshallah shnosh. Oh, hey, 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 anonim. Ah. Ja me parran. O, shumë po më kesh ka me gjithë situate. Faleminderit, përshëndes. Që shta jam psikologës dhe unë jam të prit. E kisha thonë, hajtë se bëhet mira, i smeti tu një kasof, kolje së bonove. Para menoj, ja, i smeti ti, e, e, po, e, të lutem shumë. O, veç nesër me pas se ment luks janë. A, po të mos me ardha i kur njët. Faleminderit. Ku ke dhe qaj veni me peshkira me shku bashkë i shumë shku. A bon? Mu po më veta për vetë pacientin. Po sa që më kam thonë tjetër. Po jo, s'ki çka me thonë tjetër, apo këto me çu knaqën. Knaqën me jetë se jeta është e shkurt. Ato një orës. Ja, po s'ki çka. Jo. Valla vlla, unë veç taksist jam. Bravo, po më pëlqen, po më pëlqen. Ama vret me konstrukti i taksistit dhe i psikologut. Valdrin Hoxha, pacientit, ata qesim një lojë sonit, hekët krejt. Blertoni, mirë me fole, fole, fole të ngova, po qa derë pse e ke lonë qelë? Qarë psikologa, e?